Mo zinime se... O frim, o quni gjas, o njish. Ta bab zoti mari shama. O frim, o quni gjas. Në gjeka se dhësht. Ta pup zoti mari mirë, troj fit. Marceli, Gjuna, gjithë, Allah. Ne. Gjeka dhe bërë, marë. Po, e pse të delektu? E që karocën e frikë. Po, ku? Për jo, nërë. Ku e përë? Kapë me të kapi që... Kusha aji? O visi, ajde. Pije, për qarë. O afrim të mu të gjenë e përshqesh. Përstuje. Afrim të gjenë e përshqesh mu të duj përshqyze. Thuj dyzi të përshqyze. E, salal. A ti... Pa ne du syzët në Franca, mi bje për shjesh. Dyzi. Po që janë ato? Lene, lene, lene! Po që, po që. Jam thuli që rrimi. Ka, hesh. Thu që. Mirde, mirde me e losë. Po të të me i të në matë. Që të të këdashit të? A dhe të shah. Ule, përga. Ule, jërë. Pejtë dhe ule. E ma një bo një fotje tjesë. Hajtë. E bule, këzur e bule. Hajtë të rarën, qënët, gocët, gjithë që ke përzemën. Vja frej mishnosh. Që do të thëshë i lafë? Që do të themi, unë du t'je të primi mirë, të kaloj mirë. Nana e po ka primi me dy faqet, me fmite, me grune. E që kam zemë, që ka të themi nana gjemë? Pak të mos në harroj në dhe të marri me telefon, nana ka harroj parë në primi. Që të themi nana mos, kam që të themi nana mos. Pak të nda kujtoj neve i, nda ka gajtu pare neve i. Ska në nga të plasma. E puh nga me dy faqe aprimi, këm ka marmali nga unë për aprimi. Po që që anë? Ka marmali nga unë për aprimi. Ka të tre mujtje se kom pa me së qune. Sa kemi? Tre mujt ka mu. Tre mujt apo tre vjetë? Ja, ja, po kështu të të një të nëtë. A, kjo, a, pëse shkëtala si një të nëtë? Shkëtala. Ska më nëtë të të po. Nëna, betëm qatë për afrimi, qatë për afrimi, nëna. Ska më të të temi, nëna. Po bani e fatë e kështu? Nuk e ke ti rritënë? Po edhe me se ka pas një. Nuk e ke hemi fotografi rritënë? Ja, se ka më gocët. Se ka më ku të gjë më gocët. Bërëzërja, ka nëfë shmirë. Edhe ti më sërë zotit është përbletë dhe gjithë kërari shalë. Edhe ka lofshi sa më bukër me. Edhe unë të vjene në Franca, me gjismet. Ja me dashë të pime i gota ki i mene. Tremi co perë. Edhe t'ja që me t'pime i mene. Se s'kemi që bëjmë. Dhe në ty t'je shmijene. Ka plaka mosë bëmaraka, shmijë, bërë zërgat, gjithë. Për shdo gja, për s'kemë ratë. Gjithë mi e imine. Je shmijë mija në gjithë, i ke regutin, në shpija në gjithë. Je ka lovë shmijë në, të të mbërëzejët, zotë i bëfë mretë. Si qunin, si të qoqe. E di pa i pa që me jetë në lëmatë. U du gocët të ujë? Ska gocët të ujë, a tjetë asë mu, tjetë i me i ku. Dhe i gjithë. Ku t'i gjithë në nikë? Në dhe kam gjithë smurë, kërja për një, kam gjithë momë smurë,
Aj, smuka të mama që në mama kema. Sa ka më mali për qëmënit. Po që ndonë shumë me tanë, po... Tu të rëkët drejtë, po më bërë nëjë ka kotë. Tu të gjithë... Më bërë nëjë ka kotë, që ndonë shumë. Po prindi ka darë kërë gjështë gocën, e... He? Ka darë kërë gjështë gocën, e... Kusë të ka darë, a fëjmi? A fëjmi. Se e ka fajë që... Do njërës? He. Po të gjironi me kjo. He. Ma e drejtë, ma e lujtë dorë. I me në buli, jam duke të shpia fëjmit, buli. Ke shpia inë. Ta didhe a fëjmi me qa... Me qa se ku jeti. Ha, bravo. I me qitë ka ma shumë, me për qitë ka marë malë, dhuj drejtë. Shumë ka marë malë për a fëjmi. Pse? I sekundë, shtypër e. E shtypër pauzë. Ta të kujtë prapë. Pa. Alo, u a fëjmi jam tu me në buli. Ke shpia momës. Ke shpia momës. Ndash vi mi, ndash më zvi, u përri këtu për e kapi e qafë dhe mërta. Dhe kërdi e? Dhe kjo ka se gjesë në shë mirë përse, me fmi, me këtëni, me nusës. O, zoti ma, pa. Kjo kjo pëse një ma isha, va. O, Allah. Kjo është vetë mirë me gjithë kalamajt e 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 me gjithë. As ma kujtoj imi në fëjmi, se qaj... Po qaj e nga? Pra fëjmi... A në shka dit mas qaj për ty, o fëjmi? Halë. Nuk ka dit mas qaj nana për ty. E fëjmi... E, po unë bja telefonit ti... Po jam së më të më të më të më të më të më ka për që më një akit boli. Ha? Yes. Të thumë, e! Nana ka vdek për ti, po të vishë ka vdek nana për ti të kejtë. Që të plasma? Që të disu gjashë? I në këtë... I të me mojtë të dashi me kamën. Hajde i këtu. Që u kamën? E si këtu. Unë ka ma malën. Që? Po i në ma ty! Që ti të... Një... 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 Robi nuk vire. Ike po më, ike. Shku po më. Flini qik tani. A fit. E pa.